Erjon Vraniqi u shtron futbollçi 8 vite dhe thotë se përmes këtij sporti ai është tetja dhe ndihet shumë më i shëndetshëm. Unë jam Erjon Vraniqi, jam 14 vjeçor, jam shkollën futbollit të Rilindja. Unë u shtroj futbollçi 8 vjet. Futbollin po qenë që unë mujmë u pomë vetja jam.